Pas vendimit të qeverisë për reduktim të shpenzimeve në nivel shpërblime është agjencia e prokurimit publik, u dhezon të gjitha institucionet të mos lidhin kontrata pas datës një gusht. Lajmi bëhet publik në faqen zyrtare të kësaj agjencie, ku me antë një vendimit të kryetares Klodiana Cankja, sëqarohet se ministri dhe institucionet në varsit të tyre e kanë të ndaluar të zhvillojnë tendera, si për investime ashtu edhe për madra dhe shërbime. Duke ju referuar vendimit 472 APP, u drejtohet institucioneve në këtë mënyrë. Të gjitha fondet budgetore që i nështrojnë procedurave të prokurimit publik, të cilat deri në datë një gusht 2011 rezultojnë të pa prokuruara, të blokohen. Në kuptim të këti vendimi, fondet të pa prokuruara do të vlerësohen ato fonde, për të cilat deri në datë një gusht nuk është lidhur kontrat. Por jashtohen nga kjoj regull fondet budgetore që shkojnë për shërbimin e ushimit, apo medikamenteve në ato njësi shpenzuese në të cilat eksiston kjoj shërbim fondet për shpenzimet kapitale të cilat nuk janë objekt prokurimi, financimet të huaja dhe fondet për kace për kosto lokale dhe detyrimet të atimore. Ministri Financëve mund të lejoj vazhdimin e procedurave të prokurimit në rastet të përspecifike apo emergjente. Pra në respektim të këti vendimi, autoritetet kontraktore të cilat dhe në datën një gush nuk kanë përfunduar me në nënshkrymin e kontratës për procedurat e prokurimit në proces, nuk mund të vazhdojmë procedurat e moteshme e për te këti afati. Nga shkresa e agjensis rezulton se vendimi për shkurtimin e shpenzimeve nuk prek vetëm tenderate planifikuar pas datës një gusht, por edhe prokurimet e kryera para kësaj date, mjafton vetëm që kontratat të mos jetë e lidhur. Nga regulli përjashtohen fondet bugjetore që shkojnë në shërbimin e ushqimit apo medikamenteve të cilat nuk janë objekt prokurimi, financimet e huaja dhe fondet për katse, për kosto lokale dhe detyrimet atymore. Ndërkaq, Ministri Financave Ritvan Bode, ashtu si kurse ka ndodhur edhe në dy vitet e kaluara, mund të lejoj vazhdimin e procedurave të prokurimit në raste emergjente apo në raste tepër specifike. Kjo mund të shkaktoj problemet të shumëta në menagjimin e mëtejshëm të fondeve, si edhe rezik për korupcion, pasi të gjitha institucionet mund të kërkojnë pranë Ministrisë e Financave për lëvrim fondi.